يهوديت سيشديني أتا كان بو إنتريجا يعني مندود بين إنتريجا مثلا إذا سن أيا نوك مندو تبا مندو رشتا بين إجادة تيل بور أتا مثلا يان تال فاكتيكيشت أدى من ليجت الله جلشانه نورمال أتا نجادة تيل كان بو أدى ما عرابت بو ندوشتا أدى كان بو براتا سي محمد صلى الله عليه وسلم لدفية أدى تاتا نمثلا دتيسة dhe t'i takoj kombit arab e nuk do t'je se dhe më thonë prej jahudive. Edhe kryesore, ata natyre e tyre është që t'bëjnë përçarje mes njerësve. Ashtu natyren e kanë. Ata bëjnë përçarje, ju fsidu në fil ardhët. E kryesore, këta që ka banën, këta kanë bëjnë që t'kese përçarje të madhe dhe të thellë midis Eusit dhe Hazreqit. Për çfarë? Ka një fjallë arabi i thonë ferret, të sund. Përçaj dhe sunda. Edhe Shqip i thonë. Ba, përçaj dhe sunda. Pra i kanë përça vendasët që dominojnë pastaj ata. Këto ishin tre fise jahudit. Dhe më thënë, ishte për jahudive, fisi Beni Kurejda, fisi Beni Nadir, dhe fisi Beni Kainuka. Tre fise ishin. Jahudit. Edhe kështu që duke tentu, duke u mundu që të bëjnë përsharë, të futin përsharje mes Eusit dhe Hazrejit, arabëve vendas që ishin, edhe arritën dërita jo, sa që të regohet se 120 vjet, dhe më thënë, e përmendëm edhe ketë, armici kanë pas Eusët dhe Hazrejët mes vete. 120 vjet. Dhe si e fundit, normal, ata e kanë arrit një gjithë të tjilë duke bo, dhe më thënë, miqësi, kanë thënë, e kanë bo ato me muhabet, me plan, ju të të bohi alat për Eusët, a ne dhe të bohana për Hazreqët. A dhe kështu që ne do të, si kur tash për shembol, njëni për shembol me parti, me ketë parti, e qëtën me ketë, kështu që dhe edhe më thonë, puna të manë përsëri, muslimant, pa, përçarje. E njëta, më thonë njëta taktikë. E kryesore, thotë, Euset u bon aleat me Beni Kurejdhën, ndësa Hazrejët u bon me Beni Nadirin dhe me Beni Kainukaj. Edhe kështu që si lufta apo përsharja beteje e fundit, që në këtë beteje pat me të vërtet vrasjet mdoja dhe atë prej Paris të Arabve, e kishë emi në jo beteje, Mauqi'atu Bu'adh, do të thënë ngjarja apo katastrofa e Bu'adhit. Kjo ka zgjat, do të thënë, disa vite, edhe një kohë, do të thënë, gjatë, jo vite, për një kohë gjatë, edhe kjo ka ndodhë parafërsisht tre vite para hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A shifri? Do të thënë, jahudit me çdo kusht ato kanë punë, kanë tentu, edhe me ardhin e qysh ku ka ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kanë tentu me mendimet e tyre, ato nuk kanë ditë se Allahu xhaleshanu ka planifikuar ndryshe. Nuk kanë ditë se ato do t'i shërbejnë hijretit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ato se kanë ditë. Ata bëjnë kurthe, ndërsa Allahu xhaleshanu kurthet e tyre u akthen vetë atyre, është ajet i kuranorë, ja ki duhën e kejta, ju khadiun Allahe, po, ma mu e khadiun. Ata mundohen, tentojnë t'i bëjnë kurth, kërsa Allah, dhe në shanu, Allah u a këthen kurthet në ftyrat e tyne. Pra, kundër tyne, faktikisht ato dhe të veprojnë. E kryesore, arabët, në këtë, në gjarjen apo këtë katastrofën, luftën e fundit që ishte Bu'adh, në këtë, të më thënë, muran
më simë të mafë, edhe thanë, me dhe vërtet, ne ina, dhe thanë, shumë keqë, në situatë keqë, ne kanë përsha jahudit, ne duhet si e si, dhe më thanë, të tentojmë, faktikisht jenë vetëdisu. Kësa i thonë, dhe më thanë, Allahu Zëreshanu ka ba kushte paraprake, kushte paraprake për të pranu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ata.